Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyine Muhammed ve ala ehlihi ve sahbihi ecmin ve ala tabi'in ve men tebe'un bi ihsan ila yevmi din thumma ema bad. Vazdojmë me ligjërata rreth namazit të gjumës. Pso për hyrje, dy derse kena fol për pikat fillestare të namazit të gjumës. Edhe kështu tash kemi ardhë deri te përmendja edhe kushteve të hutbes, gjithsesi më mirë me thonë të dy hutbeve, se duhet të jenë dy hutbe. E prej kushteve është që të vlefshmërisë të namazit të gjumës, që duhet me fillu njerë me hutbe e pastaj namazi. Nëse e falë njerë namazi e pastaj hutbet, atëherë kjo namaz nuk është i vlefshëm. Se ka prish një radhite cilën e ka caktuar pejgamberi alayhi salatu wassalam me konsenzus krejt dietarëve, të hershëm e të vonshëm, pa kurfar përjashtimi, gjithë janë pajtim se pejgamberi alayhi salatu wassalam çdo namaz të gjumës, çdo namaz, asnjëherë se ka ndruar këtë rregull, ka filluar me dy hutbe, edhe pastaj e kanë falë namazin, gjithsesi farzin e gjumës dy rekate. Hutbet duhet të fillojnë pasi që hyn koha e namazit të gjumës. Nuk bën me thonë hajt emri unë po e filloj hutben, dhe sot e përfundoj, hyn koha namazit të gjumës, edhe ato dy reqate i falim kohë, nuk ka gajle nëse hutben e mojmë para kohë kryesore me falë. Po ka gajle, kryesore është edhe hutbet me umajt në kohën kur ka hy, se ka pas prej sahabeve edhe alimat ma vënshëm, hutben e kanë logarit si zavecim për dy reqate të namazit të drekës. Se gjumaj ka dy reqate, plus hutbja, kanë thonë bojnë 4, si kurse që ka është namazit i drekës në dit tjera, sepse gjdo dit, 6 dit ka namaz të drekës, ndërsa në ditën e gjumaz nuk ka namaz të drekës, po ka namaz i gjumaz. Dreka e dimi ka 4 reqate, gjumaj ka 2, edhe ka mendime se ato dy s'ka në mongo i plotëson me hutbe, gjësirët e kanë vlerën e dy reqateve. Pra, nëse e falë njëherë namazin e pasaj hutbet, nuk vlenë krejtë përgjësi, namazin gjumës nuk vlenë. Nëse gjithashtu e manë vetëm një hutbe, nuk i manë dy hutbe, edhe kjo namaz përgjësi nuk vlenë. Pra, pa tjetër duhet dy hutbe, edhe pastaj namazi që me qenë i vlefshëm, aj namaz e gjumës. Hutbe a është obligim? A është obligim që e lidhëm lese, pa hutbe nuk ka namaz të gjumës. Mirë po, nëse edhe vetëm një hutbe e manë, nuk i manë dyjat që është ka vepru pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe këto nuk vle namaz i gjumës, prej këtu e qka për në kuptojmë se hutbeja është, të dy hutbet janë obligim, farzion. Argumentet janë se vion. Argumenti i parë, ajeti, ku Allah thot, ja e ju e ledhina amenu, idha nudje min salate i min jau min gjumëa, idha nudje lis salate min jau min gjumëa, fes au ila dhikrila, vëdherul bej. Oju besimtar, idha nudje lis salate, nëse thirët, është qëllimit e ezani. Nëse pra e një në ezanin, me fja tjera, edhe pse ajeti, kështu bukvalisht me përkthy, nëse thirët për namaz të gjumës, ditën e gjumës. Por, po do në me thunë, nëse e njëni e zani, në ojo besimtarën, për namaz të gjumës, nëzitoni, nëngutoni, fes au ila dhikrila, nëzitoni në përmendet e Allahut, në dhikër të Allahut. E kjo dhikër qka është, e pomë se, me konsensus të plot, të krejt sahabeve, krejt djetarve, se pejgamberi a.s. pas e zanit, me njëherë, a ka falë namaz, a ka mojtë hutben? Ka mojtë hutben. Pra, a jeti për qka ka qëllimin në zitoni, kur të një në zani, ku me në zitu? A në hutbe, a namaz? Në hutbe. Qka do të thot? Po të rëtë me në zitu. Për që kanë zito njeri? Urdhën.
me nëzitu urdhën, e nuk mundët me konë për me shku urdhën, e kur shkon atje mos me konë a i farz. A kini qartë? Urdhërosh për me shku vetëm për farz. Nuk urdhërosh edhe me nëzitu plus për diçka që nuk është farz. Pra mënyrë indirekte, po nën kuptohet se hutbja është farz, pasi që ngutja në hutbe është farz, rjedhimisht edhe vetë hutbja është farz. A kuptohet këtë meselë për këtë ajete? Argumenti i dytë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilin hadith nga Ebu Hurera transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, pra hadith i vërtet. Ka thonë, hurrim el kelam wal imam yakhtub. Çdo fjalë është haram kur imami është në minber, kur e man hutbe. A mundet me konë e ndalume haram me fol për diçka që nuk është farz? Mos kishte qenë hutbja farz, atëherë s'kishte qenë fjala me fol haram. A keni qartë? Pasi që vetë fakti se e ka ndalu, po thot pejgamberi. Buhariu dhe Muslimi transmetojnë hadithin. Ndalum është, çdo fjalë është e ndalume. Rrepsisht ndalohet me bisedu kur është imami në hutbe. Çka nuk kuptojmë se vetë hutbe është farz. Për shkak se farzi hutbe është farz, atëherë për shkak të kësaj na të ndalohet me fol. Argumenti i tretë është vetë fakti se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimsi në kontinuitet gjithmonë ka mojtë hutbet edhe ato të dyjat para se me falë namaz. Qoftë me shi, qoftë pa shi, qoftë në zetë, qoftë ftoftë, se ka pas edhe rrethana atmosferike ndoshta, qka ka mujtë me ndiku për madha sot pak ma shkurt s'pe mam hiq hutben. Shumë në zetë, ose shumë ftoftë, ose shumë shi po bjenë, bile ka ndodhë, ma voni në shala do dhim të kjo hadith, Abdullah ibn Abbas i ka thonë muedhinit, po e thret e zanin për namazën e gjumos, shumë po bjen shi. Ka thonë, thuju në ezan, mos marë namaz, mos u duj, po thuj, falu në për shtëpia. Ata pak vetë cilë kanë qenë aty, kush ka qëllu në gjami e kanë këshyrë me habi. Abdullah ibn Abbasin, po thotë, qka a wahabitët me këto fjallë të mija, vallojnë këto fjallë i kam dëgju, kështu si kurse sot, një ditë bike shi, e këto fjallë i ka thonë a i cilësht, ma i mirë se unë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kështu i ka thonë me zinit me thotë. Për vete e ka mojtë hutben, po, pak ma largë, vërshima, po mushët rruga me uj, falu në përshtëpia, qka me falë në shpe? Drekën, gjumos murët me falë në shpe. Pra, edhe jashtë a këtyne rrethonave atmosferike, kur nuk i kalon dy hutbet. Pra, e pom se ka pas rrethona kur mos kishte qenë obligim, mos kishte qenë farz, vjen dyshimin, ndoshta e kishlon pejgamberi sa s'lam hutbe. Mirë po kur edhe në për ato rrethona, jo të përshtatshme, nuk i kalon, atër kjo në bon me dije se... është farz në hutbja. Pasi mos a janë hutbe para dhe mas. Dy hutbe që po përmend. Po dy hutbe. E don pak. Para namazit. Jo, s'ka të dyja. Të dyja janë para namazit. Nuk ndon hutben vetëm pak shkurtimisht. E boni ulje vi ma vonë inshallah te topika. Po mos kishte qenë edhe argumenti tjetër tash i logjikshëm. Çka përbon në vetë e hutbja, çka do të thot ligjirat, këshillim, me i këshillu njerëzit. Pa këto, atë pse me hjek namazin e drekës me qitë namazin e gjumos. Nuk ka logjik pa këto, pa hutbe, pa këshilla, pa mësime, pa ju orientu njerëzit ka me shku, pa ju tregu fen, pa ju mësu fen njerëzve, atër vetëm pe falim sot, po e ndrojmë namazin e drekës, vendsoj po e falim gjumon, pa hutbe nuk ka logjik.
Edhe kjo është pra një argument për faktin se të dy hutbet janë obligim, janë farz, edhe pa to nuk ka namaz të gjumas. Pastaj prej kushteve, varsisht prej djetarit e djetarit, kanë qitë kushte të ndryshme, prej tyne është me e falemderu Allahun subhanu te ala, varsisht prej me dhebit, dikush 7 njëherë, dikush 2, 3 herë, me thonë elhamdulillah, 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 dhe e ki plotësu kushtin e hutbes. Pra, falenderimi Allahut, thonë është prej kushteve të vlefshmërisë hutbes. Me thonë, Ahmedullah, Nahmedullah, elhamdulillah, çfarë të koftë. E argumentin, ku e kanë? Argumentin e kanë, argumenti parë, të hadithi, ku pejgamberi a.s. ka thonë, kullu emrin la jebde u fihi, bihamdillah, fe hua akta. Gjdo pun, gjdo gjo e cila nuk fillon me hamd, me elhamdulillah, nuk ka bereqet, është i mangët. Mirë po kjo hadith, thotë Sheikh Albani, është i dopt. Nuk bën me u bazu në këtë hadith, nuk bën me nëzirë dispozita për këti hadithi. E argumenti tjetër, i cilë është hadithi vërtet, e transmitua muslimin në sahihun e tij prej Xhabir sallallahu, ku Xhabir thotë, kane nebiju sallallahu aleyhi wasallem, i dha khatebe hamed Allahu ethna aleyhi, kur e majke hud me pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, e felemderojke Allahun edhe e lavdrojke Allahun azzawajal. Mirë po i bunu themin, thotë, kjo hadith nuk mundet njeriu të nxjerr përfundim se është obligim. Nuk do të thotë se pejgamberi sa më ka bëu edhe është obligim. Si mas tyne, pastaj vjen kushti tjetër me qu salavat për mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam. Pastaj kushti tjetër e shpjegon salavatin, kena fol për salavatin më herët, mos ndalemi. Pastaj kushti tjetër me radhë thotë është leximi së pakut një ajeti të Kur'anit gjatë hutbes. Pastaj kushti tjetër është këshilla. Mi thirr njerëzit me takvallëk, mi thirr në takvallëk, në devotshmëri. Ja e ledhina, amunu ittakullah, ose usikum ittakullah, o ju besimtar, o ju njerëz, bënë të devotshëm, ose ju këshilloj që të jeni të devotshëm, që të jeni takva. Mirë po, gjitha këto, edhe kena folë edhe maharet, e ka përstrit prap edhe numrin, edhe krejt këto nuk kanë bazë që me thonë këto jonë kushte për vlef shumëri të hutbes. Ska kur farë dyshimi se me falemdru Allahun subhanu tala dhe me lavdru, e me qu salavat për mbi pejgamberin a.s. vetëm sa e bën matë plot e zbukurën hutbe. Mirë po me thonë, pa këto nuk ka hutbe, nuk ka argument, kjo është e teprume, thot Ibn Uthejmini edhe djetar tjerë, edhe Abdurrahman Saadi, ka qenë një alim i madh, thot për këto nuk ka kurfar baze që me e kurzu njerëzve hutbe, nëse nuk i plotëson këto kushte, me i thonë nuk ka hutbe, kjo nuk ka bazë. Pra, qka thamë, aleikum salam, rahmetullah, qka mundemi me thonë për kushte, për cilat janë pajtimit krejt djetartë, s'po këtë në qito dyjat, që dy hutbet me umajt, kur të hën koha e namazit gjumaz, që para kohës, edhe dytat hutbet me qenë para namazit të gjumaz. Pra, disa djetari përmenin, 3-4 kushte, do një djetar tjetër, 4-5 kushte, do një tjetër, diska tjetër, mirë po kur t'im ledh krejt, të të tonë jonë këto dyjat. Të dyjat jonë të të tonë. Edhe kjo, insha Allah, është e vërtet, që është edhe Ibn Uthejmini, rahimullahu ta'ala. Mos me u vanu, se të na edhe nuk ndodhë që dikush me shku, pa abdest,
Mirë, po ndodhë, ndodhë në rriut, me qenë me abdes nuk është kusht për me majtë hutben, si kurse që ka është për namaz, kjo nuk është për hutbe. Pro hutben mundet me marë edhe nëse nuk është i pastërt. Pri gjanave cilat, që ka i përmendëm nëse nuk plotësuam prishet, ato dy kushte që ka kem prishet hutbja, namazin për gjithësi, e për të ka disa djetarë, e cekon edhe që ka e prish hutben, me përmend, fjallën dyta e prishin hutben. Gjatë hutbes, me përmend, fjallën dyta e prishin hutben. Disa djetarë thonë, pra vetë fakti se, ka djetarë cilë kanë shku deri në atë masa që kanë thonë, prishet hutbja, atëherë, edhe hiç pa thonë këto, vetë institucioni hutbës, vendi, namazi, dita, para xhamatit, nuk është e mirë, s'pa ku të themi, nuk është e hijshme, për me përmend, fjallën dyta, e pomë, që pas ka djetarë cilë pëthojnë edhe, prishet krejt hutbja, kur prishet hutbja, prishet edhe krejt namazi i gjumasë. Pastaj thot, shtrot një pytje, a duhet pa tjetër në gjuhën arabe me imajt hutben, apo në gjuhë tjera? Edhe këtu ndohën djetartë, një grupi djetarë e thonë, pa tjetër duhet krejt fillim e fund vetëm arabisht. Sikur se, qka namazi nuk bën në gjuhë tjera, kjo qka është e vërtet për namaz, ashtu tojnë edhe hutbja nuk bën në gjuhë tjera, duhet krejt arabisht. Një tjetër grup i djetarëve thonë, nuk është e thonë në krejt hutbën me majtë arabisht, e fillon, e arabisht, e man një pjesë të hutbës arabisht, edhe pasta ju fletë në gjuhën e popullet gjuhën të cilin e kuptojnë ata prezent cilët janë në namaz të gjumos. Dërsa, grupi tre djetarëve thonë, jo se banë në tjetër gjuhë, gjithësisht në gjuhën e atyre cilët për ndëgjojnë, por thonjë se obligime ka me folë në gjuhën cilën e kuptojnë. Sepse, qka është qëllimi hutbes? Pra, vetë fjala nuk është ibadet. Vetë fjala. Nuk është fjala në mjetë me cilën e bojmë ibadetin. Si kurse qka është namazi. Vetë fjala është ibadet, Korani. Nuk bën tjetër fjala dhe nuk bën tjetër gjuhë. Se është kusht, është shtyllë, rrugën është namazit. Dërsa këto është për mbajtja, këshillimi, udhëzimi, mësimi, edukimi. E qysh me mësu, qysh me eduku, ku ishe në gjamje fala gjumon? Qka tha, nuk di së mora, vesh krejt arabisht ke. Kjo nuk ka logikë, jo. Asë ma te, përdo të i përdo të mini, ku Allah thot në Kur'an, Vëma ersela mir Resulin illa bilisani kaumihi, ju bejjin e lehum. Nuk e na dërgu asë një pejgamber, vetëm se në gjuhën e popullit të ti. Që t'ju spjegon atyune, t'ju sqaron atyune, t'ju tregon, t'ju flet atyune, m'ju spjegu. Edhe pra kjo është mësim. Më fene mësoj njerëzit. E nuk mundet me mësu nëse ndëgjon e nuk kupton. Së mundet me mësu. Pra, thot Ibn Uthejmin, rahimullah, e vërtet është se mendimi i këti grupi tre të dietarëve, që thonë se duhet të matë në gjuhën e ati gjematit cilit të cilit për ndëgjojnë në hutben. Kuptohet, diçka thot edhe arabisht, ajetet mirë është preferohet me thonë arabisht, pastaj me i përkthy, e kështu me radhë, sa që mos me qenë që krejt s'ka qenë kur gjë s'ka pas arabisht, e këto kushte, elhamdullahi, thuja se çdo kund plotësohen. Tash vim te sunetet e namazit të gjumas. Prej sunetit është që hutbja të mahët në një vend pak më të ngritun. Çka e quajmë minber. Vetë fjala neber do të thotë në ngritje, pak më nalt me kohë. Çka ka vepru edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, fillim e ka pasë si një cungë me thonë, të
rajve të hurmës. E ka hyrë mbi te dhe aty e ka majtë hurmet. Deri sa një prej sahabeve, cili ka qenë zrukëtar, ka gjetë një dru special të marit prej larve, pra se aty s'ka pas, pyje s'ka pas aty, edhe ja ka marru mimberin, pejgamberit alayhis salam, me tri shkallë. Edhe, kur e ka pru, hutbeja parë, vend se me hyp në cung, ka hyp pejgamberi alayhis salam, mimber. Kur ka hyp, ka fillu me lëshu zë, sikur sa i vogli devës, sikur se me kajtë. Sahabet po ndëgjojnë, kjo është hadith mutevatir, është, nuk është se kanë ndëgju një sahabe, dy sahabe, jo në ku namaz gjumos, kalablak sahabe. Hadithin e transmeton Bukhariu. Hadith vërtet, Allahu Ekber. Pse s'po hyp të une, po hyp mdrove, deri sa shte une e majshle, po do në me thonë, cungu, hej, cungu, Allahu Ekber. Edhe s'po nalet, vaji, s'po nalet, vaji, deri sa ka zbit pejgamberi selam, edhe e ka lëmu me dorët vet, edhe ka hesht, ka shukat. Këtë hadith e transmeton Bukhariu, hadithin 918. Edhe pasaj ka vazhdu në mimber, i ka mojt hudbet pra ligjiratat dveta. Pse a thu, edhe pse thot Ibn Kajm Gjeuziu, Rahimehullah, pejgamberi s.a.s. ka mojt në tok, ka mojt në cung, ka mojt në mimber hudbe, ka mojt në deve, vërshqisht prej rasit, edhe për këtë shkak e kena fut, e kam fut djetor të sunetet, mirë po s'ka dyshim se pëlqihet, ma mirë është, për me mojtë në mimber, gjithësisht në vend pak matë në ngritun, qka të qoftë ajo. Pse, nësë është kuptot, vendi ma i madhë, sepse ndëgjushmëria është ma e mirë, edhe dy të halohet qka është ma me rëndësi, kur të shë, edhe ma mirë, është, koncitimi është ma i mirë. Tjetër është kur ndëgjon diçka kur nuk e shë, e tjetër është kur e ndëgjon edhe e shë. Ajo këshillë është më e plot, ai mësim është më i plot, më konstruktiv, më i kapshëm, edhe më shumë ndikon te ndëgjuesi. Tek e fundit, pra kjo është suneti i pejgamberit alayhis salam, e këto me vërtetu që për me pa, pri sunetit, ose pri praktikës e sahabëve ka qenë se janë këthy ka pejgamberi alayhis salam. Me ftyrë janë këthy edhe po e ndëgjojnë edhe po e këshyrin. Disa dhe jo në afru halua ma tepër, edhe për me ndëgju pejgamberin alayhis salam. Pra, qka për me ndëm pamja, e ka atë ndikimin e vetë, qka, qka kam vepru edhe sahabet. Nëse nuk ka mimber, qka do që të jetë, për mi diqka me hybë, që me qenë ma i plot fjalimi edhe ma prekës edhe me ndikim ma të madhë. Kur të hypë, kjo ka qenë praktika pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka dhonë selam, ka përshëndet me selam, me gjithse, te hanefit, thot, mjafton, këto po e përmendi këtë fakt, mjafton selami kur të hysh në gjami. Po dojnë të meselja, kur të hinë, a me dhonë selam a jo. Pre këtu i të mjurin direkte, qka morën vesh? Qka ka thonë e Buhanifja? Mjafton selami kur t'ish në gjami. Pro kur t'ish, dush me dhonë selam. Jep selam. Edhe kjo selam mjafton që mos me dhonë kur hypë në mimber. Mirë po, pasi që pejgamberi alayhis salam gjithmonë kështu ka vepru, atëherë, pa kur farë dyshimi, është më qëllume, shumë e mirë. Në anën tjetër me dhonë, nuk është mirë, për mos me dhonë selam, jep selam, me qka jep shajnë muezinit që me thirë e zanim. Edhe pastaj, ullët, që ka vepru pejgamberi alayhis salam, edhe ndëgjon e zanin, edhe tash kthehemi te ai hadithi, që është e tema që e kena pas ma përpara për e zanin, edhe i përsërit fjallët e muezinit, që ka thotaj edhe kjo e përsërit. Gjithashtu, pejgamberi alayhis salam është ullë mes dy hutbeve, tash erdhëm të kjo. Pra, tash, një pjesë e ka një farë tematike, e bën rumbullaksimin, edhe kur të përfundon, ullët, ama jo gjatë, shkurt, pastaj qëtë edhe me njëherë e fillon edhe hutbën e dytë.
hadith vërtet, thojnë sahabe se kanë nëbiju alayhi salatu selam yajlisu bejnë lë khutbetejn. Pejgamberi alayhi salatu selam u ulke mes dy khutbeve. Pra kjo ka qenë praktika e Muhammedit alayhi salatu selam, çka ka vepru, çka transmetohet në hadithe të vërteta. Pastaj prej sunetit është kuptohet nëse shëndeti i mundëson që në komp me mojtë hudben. Pra e kanë dëgju e zonën, e bunduan e zonët, edhe ngritit edhe ju drejtuat me këshillimin, gjithësisht me ligjëratën e ti, drejt xhamatit, me ftyrë i kthym ka ata, me gjithësisht me përjashtim, kur pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka mojt një hudbe, tema hudbes ka qenë namazin, pra me imsu namazin. Atëherë nuk mundet me fal se kur të kthehet me ftyrë imami ka xhamati, atë shpinën e ka të kthym ka kibla, apo çfarë mundet kështu me fal me shpinë ka kibla namazin. Është kthy me ftyrë ka kibla, e çka po i bjen se e ka kthy shpinën, ja u ka kthy xhamatit. Dersa i ka fal, e kena spjegu këtë hadith, kur ka arte sejzde, ka zbrit poshtë edhe afër shkallës të parë, e ka bo sejzde, dy sejzde, prap ka hyp në mimber, e ka fal edhe rekatin e dytë, edhe kështu e ka kry namazin, prapë në kupton se tema e asoj gjymoj, asoj hutbe ka qenë namazin, me imsu se qysh falet namazin. Vend se me tregu me fjal, qysh falet namazin, shumë ma efikas, shumë ma funksional, shumë ma praktik, është demonstrimi. Praktik e një ibadetit, që ka vepru edhe pejgamberi alayhis salam. Për ndryshe, rast e tjera gjithmonë, me ftyrë është kthy ka xhamati. Ka disa dietarë që kanë thonë se mirë është me pas shkopin e vetë, me u mbështet ose me e majtë, gjatë ligjërimit, ka disa, në disa vende, ende këto e praktikojnë, shumicën e vendeve kjo nuk praktikohet, edhe pse Sheikh Albani thotë se ky hadith është hasen, është i mirë, pra punohet me këtë hadith. Se një prej sahabeve transmeton Hakem ibn el Hakem ibn Hazen, thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam fe kamna e jamen shahidna ju me fiha e lëgjumëa, edhe ishim dëshmitar gjithësht e falem namaz në gjumaz me Resulillahi sallallahu alaihi wasallam, me pejgamberin alaihi wasallam, fe kame muttekjen edhe asa, edhe u ngrit duke u mbështet në shkopin e ti, pra me shkop e ka fal, e ka majt hudben vërtet pejgamberi alaihi salatu wasallam. To ishin disa prej suneteve të gjumos, mund të dëgjoni, mund të lexoni, ka edhe tjera, varësisht prej dietarëve, disa i përmendin këto, disa këto jo do tjera, edhe tjera i shtojnë, e kështu me radhë mirë, po parafërsisht, këtu kënë ato qka e pomë të udhës me i përmend prej suneteve të hudbes. Wallahu ta'ala alem, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.